Pandemia është mbyllur zyrtarisht, por virusi COVID-19 vjen të jetë ende mes nesh, duke shkaktuar dëme tek grupet në risk. Mjekët klinicist, infeksionist, duke ndjekur me vëmendje sjelljen e këtij virusi dhe protokollet e reja ndërkombëtare të mjekimit, thonë se në vendin ton këto protokolle duhen ndryshuar. Ka prurje të reja edhe në drejtim të skemave mjekimit. Protokollet e reja të nxjerra edhe nga OBSH-ja edhe nga organizatat profesioniste amerikane dhe europiane në lidhje me përgatesat e reja antivirale që bëjnë të mundur që ky infeksion të mjekohet në kohë dhe të mos japi këto komplikacione të rënda që mund të jenë edhe rrezikuese për jetën, pra kjo do jetë një thirrje ndoshta edhe për institucionet që të marrin masa sipas rekomandimeve të OBSH-s që këto përgatesa të jenë të gatshme dhe të disponueshme dhe në tregun farmaceutik shqiptar dhe në sistemin shëndetësor shqiptar. E ndërsa vaksinimi ndaj COVID mbetet një rekomandim i fortë nga mjekët edhe për këtë sezon dimror, Arjan Hargji sqaron se dozat përforcuese duhet të jenë në përshtatje me variantet në qarkullim. Doza e rikujtesës së vaksinës është ajo që disponojmë ne, është e vlefshme, sepse variantet që qarkullojnë nuk janë të tilla që të jenë shqetësuese, pra që të kenë një shmangje të madhe nga ato që kanë qenë më përpara, pra ofrohet një mbulesë e mirë, padyshim që nëse do ketë, si thua, strukturë pra ndryshime të reja, edhe protokollet e vaksinimit duhet të përditësohen. Mjekët infeksionist, kërkues shkencor dhe ekspert të shëndetit publik në konferencën shkencore të infektologjisë ndan diskutimet mbi domosdoshmërinë e rishikimit të udhërrëfyesve dhe skemave të mjekimit të infeksioneve emergjente, infeksioneve virale, bakteriale, zoonozave e të tjerë.